Franz Kafka përkthyer nga Violeta Volumi, Metamorfoza. Kur Gregor Samsa pas një nate me ëndra të cikletshme u zgjua në mëngjes, vuri re se aty në shtrat ishte shndruar një bubajk gjigande të shpifur. Rrinte mbështetur në shpinën e fortë si samar, e pasi ngriti pa kokën, pa barkun e tij të fryrë në ngjyrë kafe, e të ndarë në shumë segmente të përthyer në majën e cilave mbulesa ishte gati në të rënë. Këmbët e shumta e hollake, mjerisht delikate e që nuk shkonin me trupin e rregullt, fërgëllonin pa pushim para syve të tij. Ç'më pas ka ngjarë kështu, mendoi, nuk ishte ëndër. Dhoma e tij, një dhomë për masa të rregullta, paksa e vogël, ishte aty, e rrethuar me katër muret aq të njohura për të. Mbi të rrezë ishte shpërndar disa stofra kampionesh. Samsa ishte shitës ambulant, kurse si për ti, në faqet murit, ishte varur një portret që e kishte prerë nga një gazetë me ilustrime dhe kishte vënë në një kornizë të bukur të pararuar. Në të paraqitë një grua e ulur me krahorin lart që mbante në kokë një beret dhe një shall gzofi. Mbante në dorë një manshetë të gjerë, pas së cilës fshiheshin lëret. Shikimi i tij shkoi nga dritarja dhe koha e keqe, dëgjoheshin trokiturat e pikëve të qiut, e trishtoi edhe më shumë. E çdo të ndodhte sikur të flija dhe pak e t'i harroja këto budallëqe, mendoi. Por ishte pamundur, sepse ai ishte mësuar të flinte në krah djathtë dhe në gjendën në cilën ndodhej ishte pamundur të kthehej në atë pozicion. Edhe pse mundohej të kthehej në djathtë përsëri binte në shpinë, provoi me qindra herë, mbylli sytë që të mos i shikonte këmbët që i dridheshin, dhe hoqi dorë nga këto përpjekje vetëm kur filloi të ndjente në ije një dhëmbje të shurtër që s'e kishte provuar kurrë më parë. O Zot, mendoi. Sa zanat të lodhshëm kam zgjedhur. Çdo ditë shkoja ja varavingo, ankthi i punës shumë më i madh se në zyrë. Pastaj më duhet duroja edhe vështirësitë e udhëtimit, koincidencën e trenave, oraret, vaktet e parregullta të këqija, raportet me njerëzit gjithmonë të ndryshueshme e kurtë qëndrueshme të përzemërta. Të haj dreqi, ndjeu një të krojtur në bark. Rëshiti dal nga dal drejt kokës shtratit që të mund të ngrinte kokën më mirë. Lokalizoi pjesën që i kruhej e që ishte mbuluar me pika të vogla të bardha që s'dinte t'ia gjente shkakun. Provoi ta prekte me një këmbë, por e tërhoqi më një herë sepse prekja e bëri të dridhej. Rroshiti sërish në pozicionin e mëparshëm. Këto të zgjuara herët, mendoi, më kanë trullosur. Çdo që një njerëzore ka nevojë për orë të veta të gjumit. Tregtarët e tjerë ambulant jetojnë si pashallar. Kur kthehem në lokal gjatë paradites për të shënuar porositë që arrit marr, ato zotrinjtë e tjerë janë duke ngrënë mëngjesin. Po ta bëja unë me pronarin tim, do të më pushonte në qast nga puna. Po mbase do të ishte më mirë për mua, po të mos e përmbaja veten për t'ia bërë qefin prindërve, do të kisha dhënë dorëheqjen prej kohësh. Do të kisha shkuar tek prori dhe do i kisha thënë qartë se çfarë mendoja. Do ta kisha bërë të binte nga katedra e tij. Është zakonisht çuditshëm ai që hyp në katedër dhe i flet nga lart varts vetvet që për më tepër duhet i rrin afër se prori nuk dëgjon mirë. Sidoqoftë nuk i kam humbur gjitha shpresat kur të mbledh aq para sa të shlyej borxhet që i kanë prindrit e mi. Nuk besoj se më duhen më shumë se 5 apo 6 vjet. Do t'jap dorëheqjen patjetër. Doja pres shkurt, por ndërkohë më duhet të ngrihem. Treni im niset në ora 5. Shikoj orën me zile që bënte tik-tak mi komodin. O Zoti i madh, thirri me vete. Ora ishte 6:30 e akrepat e saatit vazhdonin me qetësi ecjen e tyre. Brez isha dhe më vonë, pas pak do të ishte pajnçarek. Mos vallë nuk ka rënë zilja. Shkiej fare mirë edhe nga shtrati se zilja ishte vënë për në orën 4, me siguri që kishte rënë. Po si ka mundësi të vazhdosh të flesh me tingull të fortë që bën edhe mobilet dridhen? Në të vërtet nuk ishte fjetur mirë, prandaj edhe kishte bërë gjumë aq të rëndë. Po tani çfarë të bënte? Treni tjetër nisi në orën 7 e për ta kapur duhet vraponte si i marr. Kampionet nuk ishin gati, ai vetë nuk ndjej akoma i zgjuar i shkathët. Por edhe po ta kapte fluturim trenin, nuk do të mund të shpëtonte sharrave teprorit, sepse portieri normales do ta kishte pritur me trenin në orën 5 dhe do të kishte raportuar për mungesën e tij. Ai ishte një krijesë pronarit, pa shtyllë kurrizore, pa mirëkuptim. Po sikur të shtjere i si i sumur, por kjo do të mund duke i dyshimt dhe pa besushme, sepse gjatë atyre 5 viteve, Grigori nuk ishte një sumur asnjëherë. Me siguri e prorit do të vinte së bashku me mjekun asistencës, do t'i fajsonte prindrit për dërmëllekun e të birit, e nuk do të pranonte asnjë justifikim duke u bazuar në fjalë të mjekut, për cilin ekzistojnë vetëm njerëz shnosh dhe mashtrues. A mund t'i vijë i faj në rastin e ti? Grigori përveç një plokshtie nga gjumi i tepërt, ndjehej me të vërtetë mjaft mirë. E biles kishte të mjafturi. Ndërsa sillte në mendje gjithë këto mendime, nuk po vendoste të ngrihej nga shtrati, ora shënonte 6:30. Dëgjoi të trokisnin në derën që ndodhej afër kokës së shtratit. "Grigor," murmuri ti një zë, ishte mamaja. "Ora 7:00, a nuk duhet nisesh?" "Ah, zëri i ëmbël.
Gregorio Droth, kur dëgjoj zërin e vetë tek përgjigjej, që padushim ishte aji më pashmi, për që përzije me një fringlim që vinte nga poshtë, që në fillim linte të dëgjoheshin plota fjalët e tia, por më pas e deformonte me një kumbim, sa të duke se nuk e kishe dëgjuar mirë. Gregori do të kishte dashur të fliste duke dhënë gjithë hollësitë e mundshme, por në ato kushte u mjeftua duke thënë: "Po po, faleminderit mama, po ngrihem tani." Dera mbyllur bënte që jashtë të mos dalloje ndryshimi i zërit, ndaj nëna u qetësua nga përgjigje e tij dhe u largua duke tërhequr pantoflat zvarr. Por ajo bisedë e shkurtër bëri që të gjithë pjesëtarët e familjes të merrnin vesh se Gregori, për çuditë të gjithëve, ndodhej akoma në shtëpi. Dhe babai filloi t'i binte lehtë derës me grusht. "Gregor," thirri, "si është puna?" E pas një pushimi të shkurtër thirri me zemër të fortë: "Gregor," pas derës tjetër e motra po shpëriste: "Gregor, e mirë, a ke nevojë për ndonjë gjë?" Gregori përgjigjej në të dy drejtimet: "Gati jam," e përpiqej me gjitha forcat që të eliminonte çdo tingull çuditshëm, duke shqiptuar fjalët me shumë kujdes e duke ndarë njëra nga tjetra me pauza të gjata mes fjalëve. Në fakt babai u kthye të ngrënit mëngjes, kurse e motra i murmuriti: "Gregor, hapet, lutem." Gregori as që kishte ndërmend të hapte derën, bite si erdhi mirë që e kishte bërë zakon nga udhëtimet ta mbyllte derën me çelës, edhe pse ndodhej në shtëpitë vet. Së pari donë të të ngrije i pashqetsuar njëri, të vishe i të hanë të mëngjes, e vetë më vonë do të mendon të përtirat. Tashmë e kishtë kuptuar se të rinë të mendojnë shtratë nuk do të rinë të nasë një përfundim. U kujtua se kishtë ndjerë më shumë se njëherë një therur të shkaktuar në base nga një pozicion i gëbuar, e pastaj kur ishte ngritur kishtë parë se si ishte asgjë tjetër vetë imagjinata e ti. E tani ishte kurios shihte se dhe fantazitë sotme do të avulloshin sa hapë mbyllësytë. Ai nuk dyshonte as pak se ndryshimi i zërit ishte shenja e parë një rrufe, sëmundje profesionale shitësve ambulant. Ta hidhte mbulesën ishte gjëja më e thjeshtë, mjaftoi që të fryej pak dhe ajo rrëshqiti vetvetiu, por pastaj gjërat u bën më të vështira. Mi të gjitha sepse ishte shumë i gjerë, do të kishte patur nevojë për krahë duar për ta ngritur, por ai kishte vetëm ato këmbët e panumur sa që lëviznin vazhdimisht, ai nuk ishte në gjendje të komandonte. Kur donte të përkulte njërën tjetër drejt ojë, e kur më njërën arrinte të bënte lëvizjen e dëshëruar, të tjerat punonin të pavarura me një turbulencë të dimshme. "Mjafton të mos rri më në shtrat kot," tha me vete Gregori. Në fillim ndeshi të zbriste nga shtrati me pjesën e poshtme të trupit, por kjo pjesa e poshtme të cilën nuk e kishte parë akoma e që nuk arrinte as ta përfytyronte, rezultoi të ishte mjaft problematike. Gjithçka ishte shumë ngadalë, e kur më në fund i zemëruar u shty përpara pa kujdes, pasi mlloti të gjitha forcat, gaboi drejtim dhe u përplas me shpinorën e poshtme të krevatit, dhe nga dhëmja që ndjeu kuptoi se pjesa e poshtme e trupit ishte pjesa më e ndjeshme. Ndaj venosi dhe zbriste nga shtrati me pjesën tjetër të trupit dhe rrëtulloi kokën drejt spondës. Këtë arriti ta bëj me lehtësi, e pavarësisht nga gjërësia e pesha, masa e trupit ndoqi dal nga dal drejtimin e kokës. Por kur e nxori kokën më në fund të lirja shtratit, pati frikë të vazhdonte në këtë mënyrë, sepse po ta linte veten të binte në tokë në atë pozicion, do të ishte një mrekulli po të mos merrte plagë në kokë. Nuk duhej t'i humbiste ndjenjat kurrësi. Më mirë të rinë të ashtu në shtratë, por kur me mundim po aq të madh u kthye në pozicionin më parshëm dhe pa këmbët që luftonin mira tjetrën me fori e nuk gjeti asnjë mënyrë për t'i qetësuar e paqëtuar, atëherë i tha vetes se nuk duhet të qëndronte në shtratë më, dashë me çdo kusht duhet të zbriste. U kujtua ndërkohë se një mendim i peshuar mirë e me qetësi, bides më se me qetësi, ishte më i mirë se një vepruar me nxitim kur je prej dëshpërimit. Në çastet tilla i kishte zakon shikonte nga dritarja, por mjekulla që i mbulonte deri dhe pamje në anës tjetër të rrugicës së ngushtë nuk mundi t'i ngjallte besime humor. Ora 7 tha me vete kur dëgjoi tingullin e saatit. Edhe pse është ora 7, sot pas ka shumë mjekull. Edhe qëndroi qetë për pak kohë duke marrë frymë ngadalë, sikur të priste që nga kjo qetësi absolute të ktheheshin kushtet për një gjendje normale. Pastaj tha me vete: "Para se të shkojë ora 7 inçarek, duhet kem zbritur plotësisht nga shtrati. Ndërkohë do vit më kërkoj ndonjëri pasi zyra hapet në orën 8 dhe ju vu punës për të nxjerr trupin përgjatë gjithë qetësisë së tij nëpërmjet një lëkundje uniforme. Po të binte nga shtrati në këtë pozicion, koka do të shpëtonte pa overar, sepse do të mbante të ngritur gjatë rënjes. Shpina dukej më fort dhe duke rënë mbi tapet, mase nuk do të dëmtohej. Sikleti më i madh do të ishte zhurma që të pasonte rënien nga ajo lartësi, e kjo do të merronte apo së paku preokuponte ato që do të ndodheshin pas dere, por duhej të rrezikonte." Gregori u shty për gjysmë jashtë shtratit. Kjo metodë e re dukej më shumë si një lojë sesa një mundim. Mjafton të lëkundej her pas here, e erdhi në mendje se sa e thjesht do të ishte po të mund ta ndihmonin. Dënjësh të fuqishëm mendoi për teatrin dhe shërbëtorën do të mjaftonin.
Do t'i futnin duart në shpinën e tij të lakuar e do ta zbrisnin nga shtrati, duke u përkulur me peshën e të prisnin me kujdes që ai të rrotullohej derisa këmbët t'i prekënin dyshemen, e kështu edhe ata do të mund kryenin punën që i takonte. Por duke lënë me një anë faktin që deri ishte e mbyllur me çelës, a duhet të kërkonte ndihmë të vërtetë? Me gjithë situatën e dëshpëruar, këmendim e bërit busjesh. Pas pak do të arrinte në atë pikë, sa po të lëkundej pak më fort, nuk do të mund të marrte më ekuilibrin. Duhet vendoste, pas 5 minutash, ora do të shkonte 7:30. Në atë qastu do gjua zilja në derën e shtëpisë. Do t'jen nga zyra, tha, dhe ndjehu të akullsohej dhe këmbët filluan të valzonin në mënyrë dhe më të frullshme.